Fondacioni Arsimor Shqiptar përmes degës së tij në Durrës ka finalizuar me sukses projektin Inteligjenca 4 me pjesëmarrje në konkurim të 440 nxënësve nga shkollat nënvjeçare të qytetit. Ky projekt, i kaluar në dy faza, organizohet nga Fondacioni Arsimor Shqiptar për të katërtin vit radhazi dhe është shtrirë në 11 qytete të Shqipërisë, përfshirë këtu edhe Durrësin. Fondacioni operon me anë të kurseve mësimore Vizion, synimi kryesor i të cilave së bashku me projektin është zhvillimi i mënyrës së të kuptuarit, arsyetuarit dhe logjikuarit të kjo grup mosh nxënësish, ku edhe baza e pyetësorit të konkursit ishte e karakterit logjik. Lidhur me organizimin dhe qëllimin e këtij aktiviteti, koordinatori i Fondacionit Arsimor Shqiptar në Durrës, Ndriçim Gjimi, u shpreh. Për të 14 vit radhazi ne organizojmë projektin Inteligjenca, që bëhet në fakt në gjithë rrethet e Shqipërisë, por ne mbulojmë rrethin e Durrësit. Në këtë projekt, për këtë vit, morën pjesë diku te 500 nxënës në klasat e 9. Synimi i kësaj ishte për të mundësuar një çik këtë vënje në pah të aftësive logjike të nxënësve krahas atyre lëndëve mësimore. Ky ka pas goxha interes edhe në vitet e kaluara. Sot ne këtu jemi mbledhur për të dhënë çmimet për treshen e parë të këtij projekte. Në fund të aktivitetit u prezantuan edhe tre fituesit e këtij viti, ku në vend të parë u rendit mirë Katrifoni, nxënës e klasës së 9 në shkollën nëntëvjeçare Nën Tereza. Vendi i dytë i takoi se Gjida Kurës, nxënës në shkollën nëntëvjeçare Jusuf Puka, e në vend të tretë u rendit Kejbina Xhafa, nxënës e shkollës nëntëvjeçare Shaqe Mazareku. Fituesja e vendit të parë, nxënës mirë Katrifoni, shprehet e gëzuar për rezultatet që arriti. Normalisht jam e lumtur. Ishte një kënaqësi e madhe që mora pjesë në këtë konkurs. Eksperienca ishte shumë e bukur dhe shpresojmë që të vazhdojmë mirë dhe në fazën e fundit. Për tre fituesit u dhanë çmime e dhurata të mundësuara nga biznesi që mbështet këtë projekt në Durrës. Fondacioni Arsimor Shqiptar është themeluar në vitin 2011 si iniciativë e një grupi intelektualësh, e në misionin e tij ka edukimin arsimor dhe humanizmin.